Gjatë kësaj jave, pritet të mbajë një mot i thatë i përshkuar me temperatura të ulta gjatë orëve të mëngjesit dhe ngritjes së tyre gjatë orëve të ditës. Sinoptikët thonë se këto temperaturat pritet të mbizotrojnë deri ka fundi javës, ndërsa gjatë vikendit pritet të ketë edhe ndryshime. Besim Aliu nga Instituti Hidrometeorologjik ka thënë se këto temperatura do të jenë prezente gjatë javës me mundësi ndryshimi gjatë vikendeve. Sipas tij, rreshtja pritet të ketë ka fundi i muajit dhjetor. Do të jetë një javë kryesisht me diell dhe vranësira kalimtare, gjatë natës kishim rreshtje të dëmta të bukura kryesisht në vise malore, por që temperatura gjatë javës deri ditën e hajtë do të jenë relativisht të ulta, me që minimumet parashihen të lëvizin nga -7 deri në -8 gradë Celsius deri në -1 gradë, kurse maksimumet gjatë gjithë javës do të lëvizin nga 5 deri në 7 apo deri në 8 gradë Celsius. Shtypja atmosferike për momentin në qytetin Ferizaj është 942 milibar në nivel të stacionit meteor. Temperatura është 3 gradë Celsius, kurse dukshmëria horizontale është mbi 20 km. Kemi për momentin erë të dopt, shpeqia së cilës po arrin nga 1 deri në 2 metra në sekond, drejtimi i erës është veri perende. Bazuar në observimet meteorologjike, rreshtje bore mund të ketë para festës së vitit të ri. Po temperatura gjatë gjithë javës do të jenë të ftofta, do të jenë të ulta deri në ditën e hajtë, ka -7, -8, kurse maksimale deri në 7 apo 8 gradë Celsius. Pas ditës së hajtë do të kemi rrymatore të cilat vijnë nga pjesa jugperëndimore e kontinentit dhe do të ndikojnë në ngritjen e temperaturave në të dy vlerat. Por që nuk parashihet të kemi rreshje, rreshje parashihet diku në fund javë të dielën apo të hënën e tutje, do të jenë rreshje në formë të shiut, me që temperaturat do të jenë të larta, për muajin që jemi, sepse ne vetëm nesër hym në sinin e dimrit. Por që pastaj e presim të kemi masa të ajrit të cilat do të vinë nga pjesa veri perëndimore e kontinentit dhe mund të cilin pastaj rreshje bore pas datës dikun në 28 apo 29. Qofmi si po levizin tash masat ajrore gjatë periudhe kore. Këtyre ditëve dhe cilësia e ajrit nuk është e nivelit të dëshiruara. Kjo si rezultati i ajrit të ndotur, sidomos në disa qendra të Kosovës. Po cilësia e ajrit për momentin në qytetin e Mitrovicës, Prishtinës dhe Prizrenit është e dobët. Do të thotë, stacionet janë në dritën e kuqe që nënkuptojmë se kemi një ajër relativisht të ndotur. Kurse pjesa tjetër e territorit, për shkak të prezencës së këtyre masave ajrore, është në dritën e gjelbër, do të thonë stacionet shënojnë dritën e gjelbër për arsye se është ajri i pastër. Dhe ky qarkullim i masave të ajrit do të vazhdojë gjatë javës, gjatë gjithë ditës, kështu që edhe në këto qytete kujtoj se bile nëse jo i pastër do të jenë në vlerat e mesatarës gjatë pjesës së dytë të ditës. Ndonëse nesër pritet që zyrtarisht të futmi në stilin e dimrit, gjatë këtyre ditëve ka pasur rreshtje të dobta bore të përcjellura edhe me ngrica. Autoritetet u bën apel shoferëve që ta shtojnë kujdesin gjatë orëve të para të ditës, nga se mund të ketë ngrica rrugëve.